Klodian Qalamani, ashtu si ishte i arruar dhe i braktisur nga institucionet para krimit, ashtu po refuzohet dhe poliet më njan edhe pas krimit monstruos që kreu ndaj të miturit 8 vjeçar. Para burgimi i fjerit e refuzoi ta mbante nën argumentimin se rrezikohej nga reagimi i familjarëve dhe i qytetarëve. Avokati refuzoi ta përfaqësonte në emër të krimit të pashembull që ka kryer. Gjithashtu dhe psikologët e institucioneve ligjzbatuese të fjerit refuzuan të kishin përballje me fytyrën më të urryer të momentit në vendin tonë. Për këtë arsye Qalamani u transferua në sekret të plotë dhe në masa të forta sigurie drejt para burgimit të Vlorës. Në këtë institucion para ditën e së premtes, pra 3 ditë pas krimit, psikologët zhvilluan një seancë me vrasësin e minorenit. Burime konfidenciale pohuan para dy se nga seanca nuk u vërejtën indikacione që 38-vjeçari Klodian Qalamani të kishte çrregullime psikike. Pra paraprakisht, mendohet se rezulton i përgjegjshëm. Natyrisht që për një përgjigje më zyrtare dhe të saktë, ai duhet të nënshtrohet ekspertizës zyrtare psikike, gjë e cila nuk po zhvillohet ende për arsye sigurie. Por ajo që mbetet e pashpjeguarshme në këtë ngjarje më shumë se tragjike, është se çfarë ka shtyrë një njerëz të përgjegjshëm mendërisht, siç paraprakisht e konstatojnë psikologët që e kanë takuar, të kryejë një krim kaq monstruoz ndaj një vogulushi. Këto janë pyetje që ekspertët duhet të japin përgjigje, jo vetëm për rastin në fjalë, por për të krijuar dhe identifikuar indikacionet që mund të shfaqin persona të tillë me qëllim parandalimin e ngjarjeve të ngjashme në të ardhmen. Për këtë arsye, Klodian Qalamani duhet analizuar dhe jo braktisur nga institucionet në emër të urrëties për krimin që kreu. Të dhënat e ekspertimit të personalitetit të këtij vrasësi duhet të shërbejnë që persona me prirje të tilla në të ardhmen të identifikohen dhe trajtohen pa shokuar opinionin publik me ngjarje makabre.